Pse nuk erdhi një njëri, janë dy javë, nuk më ka ardhë absolutisht asë njërit, më shofi se çfarë probleme shka mund në banesë. Fjeta 5 ditë në makinë, sot unë kam hynë shpi, po jam e pasigurt aty ku flej, sepse nuk e di, unë duaj njëri të shtetit të ma certifikoj që unë të hyj edhe të flej rehat aty. Absolutisht nuk ka ardhë asë njëri në ke palati 2000, lagja 18, 30 metra nga palati 6 kaqës që urënua. Kam probleme sa të dush, asë njësë më kartë, ma certifikoj. Shtetë hajdutë dhe vetë po vjedhin, i pashke ndima që bënin, duke me makina për i qonin në prëshu. Ta shina në kanë lëndë, shkojmë shpitime, aty rinë atë gërmavën time, s'ka që du t'jetojnë shpitime. Erdi një ekspert grek, tha, është i pabanushëm, vunë atë kryqin e verdhë dhe shiritë vunë. Po tani ku ju çfarë kërkoni? Tash u kërkoj duhet të shkoj të një zgjidhje, të japi okein, të futem pallat. Qytetarët janë shumë të agjituar. Kan dy javë që i tallin me copa letre dhe vërteta është kjo. Po nuk patë mik ose flan makinë ose flan në banesën e pasigurt. Dhe i vetmi vendim konkret i Edi Ramës ka qenë porosia që i dha Këshillit Bashkiak të Durrësit që të emëroi njeriu Evangjush Dakos në krye të bashkisë. Kjo tregon që agjenda qytetarëve nuk përputhet me agjendën e qeverisë. Qytetarët duan siguri për banesat e tyre dhe qeveria vrapon për të fshehur provat. Çfarë shohim? Kudo zotin Rama dhe qeveritar që lëvizin lart e poshtë për të përcjellë mesazhin sikur qeveria mundohet të ngjendet pranë të gjithëve, po në fakt qeveria nuk i ngjendet pranë as kërkujt. Qytetarët duhet të shohin qeverinë që të vendosë gishtin, kush janë përgjegjësit e masakrës së qeveritare. Dhe shohin qeverinë që vrapon për të marrë vendime për të prishur, për të fshehur gjurmët. Këtu jemi në lagjen 18. Po dhe në lagjen 4, dhe në lagjen 5, dhe në lagjen 6, ka një panik shumë të madhë. Në ato banesa që konsiderohen zonat të mira, qytetarët janë panik, sepse thonë që KÇK-ja qeveritare, po pregatite që t'ja prishi banesat atyre dhe t'i strahojnë periferit qytetit. Zoti Rama duhet t'i japi një përgjigje, duhet t'i japi një përgjigje këti shqetësimi. Si ka shpëtu pa u shëmë të palat. Po, ku më sot, ka nevoj për mbledhe që dërgjë? Ka nevoj që të...